Kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Meqedonisë Zoran Zaev sot realizoi takim me ambasadorin e Republikës së Slovakisë Martin Bezak, në të cilin kanë biseduar për situatën politike në Meqedoni dhe realizimin e obligimeve të marra për zgjedhjet parlamentare. Presje se cili të jetë në nivel të seriozitetit, më 31 gusht të mbahet takimi liderve, në të cilin do të konfirmojnë se në dhjetor do të mbahen zgjedhjet e ardhshme të parakoshme parlamentare në Meqedoni, theksoi Zaev në takim. A e si shteksot në kumtes ka dhënë se Lidhja Socialdemokrate e Meqedonisë në mënyrë kategorike është e përcaktuar që qytetarët në zgjedhjet e ardhshme lirisht të zgjedhin cili do t'i japin përgjegjësinë që ta udhëheqë shtetin dhe vlerësoi se sipas disponimit në terren dhe sondazheve, ajo do të jetë Lidhja Socialdemokrate e Meqedonisë dhe opozita. Shefi i diplomacisë në Meqedonisë Nikola Popovski tha se marrëveshja e Prishtinës është gjallë dhe ajo paraqet mënyrë për dalje nga kriza politike. Mendoj se kemi marrëveshje politike. Kjo marrëveshje politike mbetet e gjallë dhe për ne ajo paraqet mënyrë për tejkalim të krizës politike. Ajo nënkupton edhe organizim të zgjedhjeve në pajtim me kushtet të cilët janë definuar me atë marrëveshje politike, deklaroi Popovski duke u përgjigjur pyetjes së gazetarëve, nëse pas takimit të liderëve më 31 gusht, në të cilën duhet të konfirmohet marrëveshja, mund të pritet qeveri teknike me Lidhjen Socialdemokrate të Maqedonisë. Si pas Popovskit, dileme vetme në këtë kontekst është data, ndërsa në raport të kësaj çështje, ka qëndrime qartë të parashtruara në opinion nga faktor politik. Në raport të krizës migruese, Popovski vlerësoi se ajo nuk ka përfunduar dhe Maqedonia është e gatshme për përballje me skenare dhe punon aktivisht në planin diplomatik së bashku me partnerët në shmangjen e ngjarjeve, siç i kemi parë në të kaluarën.